Në një moment shumë të tensionuar brenda shtëpisë së Big Brother, Labinoti nuk e përmbahet dhe fillon të flasë për sjelljen e Fjollës. Ai thot me një ton të lartë dhe të acaruar se Fjolla ka dalë nga mendoria dhe nuk po sillet më si duhet. Labinoti thekson se ajo ka nevojë për ndihmë profesionale dhe se duhet të konsultohet me një doktor, sepse mënyra se si po vepron nuk është normale dhe po shkakton probleme në ambientin brenda shtëpisë. Ai shpjegon se sjelljet e Fjollës janë shumë të çuditshme dhe shpesh të papritura, gjë që bën që të gjithë banorët të ndihen të shqetësuar dhe të hutuar. Labinoti vazhdon duke thënë se ajo shpesh flet pa kuptim dhe vepron në mënyra që nuk i kupton askush, duke i vënë në siklet banorët e tjerë dhe duke krijuar tension mes tyre. Ai nënvizon se nuk bëhet fjalë vetëm për një përplasje të vogël apo një debat të zakonshëm, por për një seri sjelljesh që tregojnë se Fjolla nuk po kontrollon dot emocionet dhe reagimet e saj. Labinoti shton se çdo përpjekje për të qetësuar situatën shpesh dështon, sepse Fjolla vazhdon të sillet në mënyrë impulsive dhe të papritur, duke shqetësuar të gjithë brenda shtëpisë. Ai thot se kjo gjendje po bëhet problem serioz për marrëdhëniet mes banorëve dhe për atmosferën e përgjithshme, dhe se është e rëndësishme që të ndërhyjë dikush i jashtëm ose një profesionist për ta ndihmuar. Ai përfundon duke shprehur shqetësimin e tij personal, duke thënë se nuk është e drejtë që një banor të sillet kështu dhe të ndikojë negativisht tek të tjerët, dhe se Fjolla ka nevojë të kuptojë se sjellja e saj ka pasoja. Labinoti thekson se kjo nuk është thjesht një qasje e ashpër ndaj një debati, por një vëzhgim serioz i sjelljes së Fjollës dhe indikimit që kjo sjellje ka mbi gjithë ambientin e shtëpisë. Në fund, fjalët e Labinotit tregojnë qartë shqetësimin dhe frikën që ai ka për situatën, duke bërë të qartë se Fjolla ka nevojë për ndihmë dhe për mbështetje profesionale për të përballuar emocionet dhe sjelljet e saj. Ky më